Ishte dhënë si NATO-s gjatë kohës së luftës në Kosovë. Gjemi Sheja po vlerëson se Kosova duhet i kthehet dialogut dhe sepse sipas tij ky proces mund të jetë zhgënjyës. Ai thot megjithatë se dialogu ka rrugën më të mirë, por para drejt zgjidhjeve afatgjatë. Ky dialog mund të jetë zhgënjyës, por ai përfarson rrugën më të mirë përpara drejt zgjidhjeve të qëndrueshme dhe është rëndësishme që qeveria e Kosovës të angazhohet plotësisht në të. Madje sipas tij, në këtë kohë tensionesh, një fazë qetësie do t'i kontribuonte shumë negociatave. Një periudhë qetësie në veri të Kosovës mund të ndihmojë në krijimin e një konteksti më të mirë për dialogun Beograd-Prishtinë, i cili duhet të rifillojë në vjeshtë me marrjen e detyrës nga leadershipi i ri i BE-s, Thashia. Kjo referuar tensioneve të palemëruara me rastin e mbylljes e objekteve të komunave ilegale serbe në veri. Këfor tashmë, i është dashur të vendoset gjatë gjithë gushtit në urnë e Mitrovicës për të ruajtur sigurinë, kështu që konsultimet e ngushta ndërmjet autoriteteve të Kosovës dhe organizatave ndërkombëtare në terren janë më të rëndësishme se kur në këtë kohë të tensionuar në rajon, vlersoi ai. Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Glauko Njufca, ka thënë se Zajednica, siç e quan lëvizja vetëvendosje, asociacionin e komunave me shumicë serbe viti 2013 dhe 2015, është goxha projekt i vdekur. Për Serbin, ajo është një shtet në Kosovë, por Kosovën ish dashur të jetë një mekanizëm jo qeveritar. Sa ai, Konjufca potencoi se marrveshja Brukselit e orit e të akordsuar më 27 shkurtë fillimisht, pastaj me 18 mars në orë, nuk ka të bëjë në asnjë mënyrë me Zajednicën. Marrveshja e orit s'ka lidhje me shtet brenda shtetit, shtoi ai. Kryekuvendari ndër të tjera vlersoi se disa projekte prej shteteve perëndimore kanë mbetur shumë prapa, siç tha ai në premtimin që ja kanë dhënë Serbisë për Zajednicën. Disa prej faktorëve ndërkombëtar kanë mbetur shumë përpara. Para 11 vjetësh në Kosovë kanë mbetur në atë premtimin që ja kanë dhënë Serbisë se këtu do të bëhet në Zajednicë dhe sjellja që unë shoh mbi ur ka lidhje me këtë qëndrim. Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Glauko Njufca, beson se hapja urës kryesore mbi lumin i për qarkullim të automjeteve nuk është kërcënim për sigurinë dhe se prania ushtarake e KFOR-it në atë urë është e panevojshme. Nuk ka kurfar potenciali për të eskaluar situata, tha Njufca në një intervistë, ndërsa potencoi se hapja kësaj ure është një domosdoshmëri e cila ka qenë vite me radhë. Zëvendës kryeministri Serbis Aleksandr Vulin do të takohet me presidentin e Federatës Ruse Vladimir Putin, vetëm pak ditë pasi vizitës presidentit francez Emmanuel Macron në Serbi, kundër të tjera, u konkludua blerja avionëve luftarake Rafale. Ky është një tregues tjetër se Beogradi vazhdon politikën e uljes në dy karrige mes lindjes dhe perëndimit, por lind pyetja se sa do të ndikojë vizita e Vulin në marrëdhëniet e Serbisë me shtetet më të fuqishme evropiane. Ka disa pika të diskutueshme kur bëhet fjalë për mbajtjen e marrëdhënieve të ngushta me Rusinë. Vučić së fundi deklaroi se nuk ka folur me Putin për 2 vjet e gjysmë dhe se Serbia nuk është në dy anë në këtë kuptim, por është në rrugën e drejtë të BE-s, edhe pse ka pasur lidhje tradicionalisht të mirë me Rusinë. Gjatë karrierës së tij politike, Aleksandr Vulin e pasuan afera të rënda, megjithatë ndon se autoritetet amerikane vendosen sanksione ndaj tij dhe për shkak të përfshirjes në krimin ndërkombëtar. Operacionet e palishme të lidhura me narkotikët, korrupsionin dhe zgjerimin e ndikimit rus në Ballkan, ajo kthy në qeveri pa një portofol të qartë. Nga ana tjetër, Vučić, prezyrtar të lartë uaj nga perëndimi, blen pajisje ushtarake dhe dërgon armët në Ukrainë. Kjo i jep opinion të gjerë për shtypjen se ai po bashkëpunon me perëndimin pothuajse për çdo çështje. Ambasadorin Mbretërisë së Bashkuar në Kosovë, Jonathan Hargeraves, ka njoftuar për takimin që ai të martën ka pasur me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Ndryshe, nga i pari qeverisë diplomati britanik theksoi se në takim është diskutuar posaçërisht për shqetësimin e përbashkët të Mbretërisë së Bashkuar dhe partnerëve të tjerë ndërkombëtar për veprimet e fundit të qeverisë në veri të Kosovës. Ndërkaq Kurti në komunikatën e lëshuar nga zyra kryeministrit u mjaftua dhe njoftoi se gjatë takimit ishte diskutuar për zhvillimet e fundit në vend, pa specifikuar fare shqetësimin e ndërkombëtarëve. Ndryshe, Hargeraves ditë më parë u shpreh shqetësuar për aksionin e së premtes në veri të Kosovës, ku u mbyllën 5 komuna paralele të Serbisë, duke thënë se veprimet e tilla mund të nxisin tensione. Veprimet që ndikojnë thelbësisht në mirëqenien e serbëve të Kosovës dhe të komuniteteve të tjera jo shumicë, kërkojnë konsultim të kujdesshëm me miq të palëkundur të Kosovës dhe partnerët e sigurisë në kontekstin e dialogut. Me të gjërë, shkroi ai në Facebook. Në veri problemi është politik dhe policia ka bërë punë të jashtëzakonshme edhe në rastin e Banskës edhe më vonë.
dhe ka shtrirë sovranitetin e disa segmente, por sa gjatë mund të mbahet kjo gjendje pas zgjidhje politike dhe cili është çmimi për këtë. Kështu shpre Melazim Koci, politolog duke folur për përplasjet, për veriun dhe urën e ibrit. Është legjitime që Kosova të tentoj të shtrirë sovranitetin, të ushtroj funksionimin e shtetit, por duke pasur parasysh se veshtrimi i NATO-s është më i gjerë, sa mes tjerash politologu Koci. Ky veshtrim fillon në Ukrainë, vazhdon në lindjen e mesme, ku ekziston një rrezik real i luftës, Iran-Izrael, shkon në Tajvan ku mund të ketë një konflikt, Kin-Tajvan, kthehet në Ballkan, që do të thotë se bëhen katër vatra latente të krizës. Se në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ekspertët ushtarak tash e 30 vite debatojnë sa luftra mund të zhvillojnë SBA-t njëkohësisht, dy përballojnë pa problem. Diskutohet e treta në këtë kontekst, ka qenë dhe vizita e shefit të CIA-s William Burns, tha mes tjerash ai. Koci tha se Burns, mesazhet kryesore i ka dhënë në Beograd, sepse sipas tij Prishtina dhe Sarajeva nuk janë faktor që mund të shkaktojnë konflikte ose konkretisht luftë. Është Beogradi ai që mund të shkaktojë probleme në Ballkan. Supozoj që Beogradit i është bërë qartë se pavarësisht faktit se SBA-t futen në garë zgjedhore për zgjedhjet presidenciale, ku Serbia në periudhën e kaluame 20-30 vjeçare ka shfrytzuar fazat e zgjedhjeve në SBA për të goditur të tjerët